kalojmë tek fotografia e tretë dhe e fundit. Ali. Kur mendon për feministët? Kush t'bjen mend? Kur flet për një grua feministe, cila grua e parë që të shkon në mendje, cila është gruaja e parë? Për momentin, Kosovë aktuale e kemi Zana Avdiun, një zët fuqishëm, po edhe ti nuk është që Jale Mangut. Unë e Zana Avdiun e kam shumë shoqe dhe e du shumë, por mua nuk mbjen mend Zana Avdiun, mbjen mend gjyshja ime. Dhe nëse është një grua feministe e cila neve na ka dhonë shumë, është ajo, dhe i them feministe në kuptimin e plotë të fjalës, sepse ajo e ka ngrit zonin për gratë në një periudhë kur ka qenë shumë e vështirë. Gjyshja ime ka qenë personi me cilin kanë qenë shumë e lidhur. Madje në shkollë të mesme, shoqëria fillonte dhe bënte ajgare me mua se më thoshte, "Okej, çu shiki planet me shku te Ana, te gjyshja ime, edhe a mundemi me llogaritë që kemë ardhur me pikafe ose kudo që kishin me shku, sepse unë të gjitha planet i bëja varësisht prej planeve që i kisha me Anën." Edhe ka ndodhur që unë kam ndërtuar te Ana më shumë se në shtëpi tim. Domethënë kam jetuar mes dy shtëpive. Edhe kemi pas një raport çast ofert dhe çast të dashur, sa që vdekja e saj para 6 viteve më ka ndikuar shumë. Se po e kujton si feministe? Tash po kthehena te pjesa pse po e kujtoj si feministe. Ana do të thonë i ka pasur 5 fëmijë, prej të cilëve secili i ka bën nga 3 fëmijë dhe nga ata ishim 12 vajza, 12 mbesa të saj. Dhe 12 mbesave të saj gjithmonë ju thoshte, shikoje nanën, është shumë e rëndësishme që ju më e kry shkollën. Do të thonë ajo bëj kthirrje për pavarësi ekonomike të grave. Sepse kur ju e kryni shkollën dhe e keni punën, edhe e keni dinarin e juaj, po shprehem me fjalët e gjyshës time. Na ka qenë dinari. Po kështu gjithmonë është shpreha jo. Ju jeni shumë më të forta me e përballu gjithçka. Edhe nëse nesër takoni në një njerëz i cili nuk ka më respektu, nuk ka më dashur, ose ndoshta ka më gjenë dhe i dhon shumë ndaj juve, ju mundeni shumë më lehtë me u shkëput prej tij se sa një grua e cila nuk e ka dinarin e saj që shprehe ajo, un po e them pavarësinë ekonomike. Pra në vazhdimsi na ka bë thirrje, edhe na ka ngulit në kokë që ndarja nuk është fundi i botës. Ndajuni në momentin që nuk jeni të lumtura. Tash para mendoje këto na e thoshte gjyshja. Një gjyshe që është lindë dhe është rritë në rrethana që mundemi me marrë me mend çfarë kanë qenë në bazë të moshës. Pra, kjo grua e ka ngrit zonin për gratë dhe gjithmonë prej këtyre 12 mbesave sigurisht se ka pasur edhe lidhje ndarje, edhe kur i thëjë dikush, a na kam vendosur që këtë lidhje me shkëput ose diçka, ka qenë shumë e gëzueshme. Të gjithë pyeteshin çka po ndodh, është gjyshja. Shumë a mirë, a ka vendosur me këput? Pra, domethënë nuk ka qenë për të. Dhe ishte një prej atyre grave që e ngriste zonin sa herë që një grua paraqitej te ajo me probleme, çfarë do qofshin ato. Pra ka qenë një zë i fortë i gruas dhe kjo për mua e ka bërë shumë të veçantë. Unë kam qenë tepër i lidhur me të. Dhe më thonë, nuk di me spjegu lidhjen që e kam pas me këtë grua, qashtë fortë, edhe kjo fotografi e ka një histori. Ka qenë 17 janari viti 2017 dhe unë isha martuar në vitin 2016 dhe kjo në pa fundësi gjyshja ime më pyste, hajde nëse ka diçka të re, pra e priste që unë ta kem një fëmi. Okay. Dhe unë shkoj të gjyshja ime, pa e ditur që jam shtatë zonë, dhe i afrohem kaq ofër, e përqafoj dhe e bëj një fotografi me të. Sa po e largova aparati dhe u ktheva me bisedu me to, tha ti e shtatë zonë. Dhe unë i thash, aman, ana thash me që ti me në shtatë zanis, përfundoj, se më pyste gogja shpesh. Jo, tha ti e shtatë zonë, tha se frimarja jo të ka ndryshu. Edhe sytë të tu tha po vizdojnë. Tha kështu që ti e shtatë zonë. Dhe kur dola prej atje, isha me një kolegë në vetur, sepse në kohë të terenit shkova me vizitu shkurt, sa e kishim një hapsir, edhe po i thëm ati kolegu tim, thash, qështu më tha gjyshja ime, thash edhe në të vërtet, unë e kam tentu shtatë zanin, thash dhe me bo me dolë që jem shtatë zonë, thash me të vërtet, po më frikson, thash me këtë parashikim. Dhe doli e vërtet. Doli e vërtet, por që fatkesisht vdish pa e prit vajzën time, sepse vetëm një muaj më vonë vdish, dhe insiston të shumë e di gjinin, por nuk arriti me kuptu e as me e prit vajzën time. Kështu që nuk e di, kjo grua mbetë gjithmonë pjesë e pandashme jetës time, edhe kam shumë
kam përfitu shumë prej saj, por edhe shumë i përngjaj asaj në kuptimin e të qenurit, sjelljes, raportit edhe me fëmijët, edhe përkushtimit, edhe ndonjëherë babi im është ai që më thot, "Oh, zot, krejt po tingëllon si Jana." Kështu që se di, gjyshja është pjesë. Faleminderit shumë Paulina që ndave me ne këtë histori. Besojmë që kudo që është gjyshja është trenare me ty. Faleminderit. Mersi që të kemi këtu.